Përshëndetje, unë jam Kushtrimi dhe sot do të luaj një luaj me Jinx. E kam në përgjithsi marak me luajt me Jinx. Është një champ që e kam për qefi, ka do abilities të mira që më pëlqejnë mu. E ka range-in e mirë kur ta aktivizon qejën në raket. Edhe e ka do për shkak se ju rritët shëjtësia, më thonë attack speed, më pëlqejnë shumë. Si dhe mas ka fundi, do t'a shihni edhe një kuadra ku për fall e tek speedit e bëj edhe pak përshkak se ngaj ma shpejt se rriti edhe movement speed, por në përgjithsi përshkak si ju rritet e koni automatik në attack speed, Jinx është perfect për mu. Momentalisht po presim dhe sa të vinë minionat. Po po animoj pak xhunglerit. Kena pas probleme pak në fillim me e blitzin dhe sa o koordinum të aman që shdohet. Përshkak se që shpëshijet nuk ka dasht me shku support njëherë. Po tani mas i met puna që ashtë që o dasht këti kush me shku, edhe ishtë në përgjedhje në rend të aman për me marë support. Kështu që e mo cash nuk e ka lujt. Kështu kina bo të dit flash pa nevoj, nga ka hopë dishtë shpalidhje. Po e kena dominu shumë mirë përshkak se jena fokusu të aman që shdohet edhe kena lon supportin anash. Edhe pse thuaj se dët janë support në ata unë, nuk mund është mi thonë luksit shumë ADC. Po e kanë menu përshkak stonave pësenave që mujnë me dominu dishka. E kanë bo do stile pësena shumë të mira që të mdoko t'hec. Njo ju kanë fokusu blejtset e unë komet ka që shumë jet e është gabimi ty nëse unë faktikisht e komet adicion e ty ne. E ata e kanë myt supportin. Fillim është njejt, dhe më thonë nuk ka nëjë farë logarije këto, po fundi-fundit supportin vlenë në përgjësi ma pak. Nëse supportin jo nuk ban killa, edhe këta e mysin apet, nuk ka nëjë farë vlerë shumë të madhe, përshkak që s'ka kills, nuk e bojnë asë shutdown edhe nuk ka komedit sa minjona që me mujt me marrë pare pi tina. Për diri sa kur të rëzohet atë dëcoj është tjetër sen. Këto e këmë bo ping, e këmë më ka me të ping me thonë pi ping vardit. E këna bo vard dushkin për shkak se na nevojitët dhe dy palve që kjo dushk. Në faktikisht nuk e këmë ditë që e kanë bo vardë, se onë është rëdzej ka njëherë dushkat. Por me pështu, është një gjarë shumë interesantë që shumë është pështu pej dushkit. Se faktikisht basic attack-in vë s'ta eliminat. Për diri sa muj mu bo feed dhe dikon në fillim me Jinx nuk është catch. Qëto hen luk se palidhje në kurth. E kena pas pak gargasin i cili u kanë jungler jo në shumë dop.
Por shkak se nuk ka bo gang skor e shihni dhe jo masanej. Këta e kanë shekon e ai bon gang shumë. Shtu më doke të kena kumpështu për pak. Por shkak se nuk e ka ditë që kam heal. Kështu që nuk ka pas shumë mundësi. Unë kum aktivizu potat shtashtet që kam. Edhe kum shku të ushtu edhe kum ujtë me nejtë hala. Pse me u këthy pa kur par nevoje. Po e shenjë edhe tash kur gjenë sheko atë mërdzen. E në disa videot me parshëm kur kum lujt me Ekon edhe me në disa champion atjerë si me Riven, e keni po që kur je low është mirë me dal back për shkak të pikrisht për shkak të gank ka. E këto ka qenë gabim. Sheko që ka bo është e ka prit. Gjë që është një gabim kur gjë i catch. Se na jena tash ke cooldown e qëto kena ka bu pak. Edhe unë vështë që s'ko pas që a me ba. Supporti me sa e di pështon. Deri në një pik ku ka të këthej në anë. Këta vrasin për ndo një gabim që e ka ba, nuk e kom pa. Është dosht me shfrytzu që e në ma tepër Blitzi. Për shkak se Torrenti ban kogjo damage e jo me hin mesin e minionav tyne. Do më thonë nuk ka bo kur gjo për me mbrojt Torrenti. Absolutisht heq. Është dosht velenjon e pejtyne me mykë. Përshka këtë jam ADC e ka më shumë fëqi në bi miniona, do të mi largu minionat për Torrenti. Dhe me thonë që kjo push që nga u ka bo neve, është mirë nga me heksa më shumë. Qëto se kom po, e kom kalu. Edhe këta kanë gabu, nuk është që kanë bo të shka në vrego. Fiora top nuk shkon mirë heq versus Echo. Blitzi më ka pëlqy se Bele është munu. Kom pas supporta që nuk e kanë dit as shka është ka ndoll. E kë edhe pse nuk ka njëherë nuk i ka do senë në regull se duhet me nejt ma për para se one. E jo mas me jo se diçka. E duhet me ping me lajmru kur do me ngrejdi shka ose kur ngrejdi kanë, si kur shta që me mujtë unë me i qitë qëto për para e me mujtë mërdzu që në këmë rrë e që të mërdzojnë edhe blitë si mërdzojnë. Gregosi halo nuk ka po gank. Edhe e ka po që jem. Nashta e ka po që jem catch knina. Edhe halo nuk është të jani. Gregosi momentalisht është të shku 0-0-0 me 29 miliona. Gjë që nuk është mirë heq. Plus topin e kalon shumë catch. Sa topi është të shku 0-3 dërsa e ko 3-0 me 38-27 mirë ka ka të shku në minion. Po apeti jo mirë. Fiora ka cooldownin e nalt, kështu që Echo ka ala ult të senë që mundet me shfrytzu. Edhe slowat i ka, kja nuk është udit me shfrytzu. Shutdown 3-0 nuk është mirë.
Normal kur ti jesh 0-3 mbrapa, është mirë me me night back shumë, e me prit gankin dhe dhe me prit junglerin tam për me bo gank sepse ajo shumë ma i fëqeshëm, shumë ma shumë build, shumë ma shumë comments minjuna ka njëherë. Tash është mirë, për shkak se tash i ke minionat që bojnë sulme, na jena edhe s'ka ku me ditë sa këtu me. Leona ka luma mirë se sa atë cëja atina. Këto sheko apet po mdo këtë ardzojmë edhe këto. A përshek, këtu më ka pështu dushki. Përshka këtë kësë ka pas basic attack. Edhe përse qëtu më ka myt ka hejtë apet ti të rentit. Se e këm pru derin të rent. Më nësë ku pas qa me bo. Dhe thonë, këm mujtë vetëm se me ik e me prit u dekjen. Edhe përse një basic attack nashta kësha mujtë mja gju për mas. Ma mirë që e këmë shti sa ma shumë në të rrenë. Gragosi e ka po që në top është catch, apet nuk ka shku me një mu. Blitz i ka mujt me bo të shka mësta këshu që që Grabin. Po lukë se kokët në mbrojtje në kjo e pështën pak. Qëtu ka gabu shumë për shkak se ka mitë në minjona, e ka orë për para. E minjona e ka mbo shumicën e damage. Qa është dosht me bo lukë së është veç mi adhon një last hit edhe me përfundu. Sheko është i fleqë se i ka qëtu. A petë su në këmë rogë. Qëtu një atë. Edhe një eko. Edhe kanë hitë ditë. Që kjo është? Që e përmena dhe në fillim attack speedi. Për shkak se u më lejon me mi mshu shoma soma shpesht që është e mundu. Plus nëse one e mës t'i kanë e kam movement speed mu mi shku për mas Jinxin për gjithë si u loqk. Normal, ende është atë të që do t'me shvizu maksimum basic attack-in e mës mi shvizu shku me ditë sa. Dhe me thonë, jo ku me ditë sa, po do të mi shvizu abilities një sa ma match me të mundu. A petë sheku e kom po, kështu që kom nejtë mrapa. Dhe kur nuk e din sa të talë. Edhe e ka një parë shpejtësie që hecë ma shpejt. Këto është dorsht minimu blitë si të kom po një flash pa nevojshëm. Tu vja Katarina e zhbim pak. E keni vrejt Gragasi ende nuk ka po gang të na. Edhe një triple kill i merë. Edhe Echo e kalu mirë. Këtu ka shku me torrenti.
Gragauzë italianu kush të ka intereson kur gjo. A ka shku për para 5 a pet edhe me miniona nuk është shku me ditë sa mija. E krasu mu edhe Katarinës. Gragauzë me qëto non gangs edhe dy supporta assistance ska bo shumë. Momentalisht jam 6-4, Katarina 10, u bo feed veç. Ta Sheko ka nejt veç bot. Për shkak që e ka po rezikon që bote është shumë cash të u zhvillu. Ka shku... Ka nejt bot ma tepër. Fal të rendit e posha, se nuk më ka mundësi me hin im shef në të rendit në tem. Qëto dhe ka hec me saj dion. E ku njek për mas. Se ma ka mor menje që qajo. E këto tash luksit. Edhe luksit ka hec shumë easy. Edhe kum shku top se e kum di që Fior Leone është dikon qëto. Dhe ka mor Katarina. Kër e kom po edhe Ekon dikon kom menu mu këthy. Katarina double kill. Fiora kër e ka po që top speed. Edhe pas ka bo push, mirë pas ka bo që pas ka orë ta. What? Po, në përgjësi e ka po që nuk vihec kunder Ekos edhe ka thonë hajtë shkoj mos përmuj mu bo feed. But, edhe vazhdimisht ka kërku që nga me bo feed ta e mi adhon ketë killat. Edhe pse nuk ka gabu në shumë raste, tepër raste ka gabu. Për qëtë arsye edhe e kum po që ka gabu kjo. Tu e kum marrone me një last hit. Edhe për pak edhe luksin mërdzu. Po sgudzova ma tepër. Së ne kam ri. Atëherë rëzova. Qëto më ka ordinati se ulti nuk ka bo kur gjë hëq kundër Ekos. Sheko e ka mbrojt shumë mirë botin. Ka lujt të manë që shdojt më konë një gjungler. Por deri sa Gragauzë hala është me punën e vetë të mirë. Katagrina e koni përparësi shumë të mirë se është e shpejtë. Shka shpejtësi e lejon këta me bo kills në njërë shpejt. Por është taman në plët kuptimin e fjallës assassin. Për pak mërdu edhe që të shkon. Furja do të miru shumë. Tepër do të miru miniona. Se boj një damage që nuk ta merë menja. Gjungleri jonë me supportin me tyne si ka punë mirë. Që kja është edhe mangësi e madhe e gjunglerit kur rënë shumë në jungle.
Kan ni höra spyr med Nate Strum Jungle? Eller med bara samma som... Med bara samma som Bofa. På en rastet tira. Och som han säger att... Men jag kommer på gang med många killar, med många... Supporta det ska. Eller kan man ha mer med att jag på, Ekon? Skött checken. Ämnat en jäkt. E këto këm dash pak minimu edhe këti për që ta këm nejt me një ven. E që to më do këtë e këm bo një gabim se se këm di që këpë më she. Edhe këm haru që janë minionat këtë pari. Normal, e këm marrë me vejti, po... Në pas kom të rejnë të jo në gjallë hala këshu mujtë me marrë shumë atej për se sa qëta. Këtu ga gasi mundet me marrë shumë killa. Për shkak që i ka Kate të gatshme, Kate cooldown. Këveç ka pas edhe mi nuk qërshijat. Na e kem lejnat në push të ashtetriat. Kështo që... Më përgjësi e mirë. Nëse si cili imon lejnat e vetë në push, i rënë gati, e nuk i len për asë gjo, s'kur na që që kena long, më na i prish që në të rëndë, ndoshtë edhe pa nevoj, ndoshtë edhe s'kim që pas qare, po... Në shumicën e rastëve dohet kur si cili rënë gati të lane-it vetë edhe me lanë push e kur janë kejt lane-at në push në mund është mu mbledh edhe me shvidzu fuqien ta në si ekip. Qëto... Katarina ka gabu që ka hi me kejt. Po, na ndërkohë e kena marrë dragon këtë pusht. Kur më sre, nëse ti e ma pak. E ata janë ma shumë. Qëtu e këm di që ka bo flash në tonë, për shkak, për që ta edhe e këm njëk. Po për tani nuk di që a është të nejt me një venë, a që a të bo. Kështu që i këm hi për mas. Edhe i këm nejt gati. Jura apet ka gabu me... Ekon. Edhe këtu nuk e këm dita është të nejnë doshkë. Që jam rujt ka pak se me Ekon është problem. Po të e njekë Katarina për mas. Unë e këm shku edhe unë e të këqyrë ku është. U mos për mujt me po një vision mi a gjujt raketën ultin. Po, kërë e kom po që posilët të knejna dhe nuk ka më E. Nuk ka në vish një basic attack nga ona jeme. Po e kom shfridzu vëjën tem kështu që e ka marrë Katarina. Të këmë shku pak një mufi orës se kja po himmën e do raftet pa nevojshme. E sheko e kardu. Kina fok një herë me sheko, një gjë. Këtë vesh një basic attack ka vip, ma shumë ju. E ka gabu që ka nejt, nuk në rrihet para gjinësit të feed, ka që shumë. A në këmë orë një double kill. Nuk ka shku veç luksi, të Katarinës. Dhe ku po shekon, që po dëmë me shku dikun, po se kom ditë sigur të ka është të shku, se Katarina o konë lowe dhe thash mos pidel kësaj,
Po se ka dit me siguri që është atë. Që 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 akum pas me bo është veç me hum kohë që të miniona. S'kum gudzu mi hi direkt, se direkt që ekot nuk i hihet. Që që jam rujt të ti shumë. S'kum në këtë rast. E kum bo ping fjores që mos rënë se janë dy vetë atë. Është në rëzik. Kja apet ka nejtë. Unë jam munu minimu. Po shka minimu? Kur vetë ekipi jëtë nuk dhëngon. Kur të i bëjsh gang. Edhe ti minimu është mi u këthy në shumicën në rastëve hanë edhe për vetë si këmë këtë rastë. Kjo ako një easy kill, godhe se free. Unë kom blejt që tu jam bërë gati full build. Katarina ka hecë për një gabim fatal. Këtu godi kejtë të mund të hecë në ndokët. Edhe Fiora ka kabu që është dasht me... që ka provu me hi. Basic attack. Edhe hecë. Këtu i kum ik miniona, që përmena dhe parëzit mos rrinin miniona të tyne. Së është shumë rezekshme. Po kur e kum po knejna që po hecët mirë. Që kjo është një critical strike. Dë, edhe shkon. Pësheni attack speedin në kombinim me critical strike. I hanë shpirtin e nuk e le me kajtë. Dhe më thonë, sartë kishë mundësi me bo farm, buff farm, se farmi përveç që t'ja pare e mund është me bo build ma shpejt e ki do përparësi t'i mira. Këtu ka kërku me shku dhe dragon minimu, kështu që ku më shku ma se tjerë të s'pjavë një kërkujna. Dragons janë gjithë mira, dhe jopin një buff bëqeshëm. E nuk është qashtë që pështirë me mytë si kur baronin. Që të e këmë rëdzu. Por shkak se ka një herë dhe dohet me shkun në fok. E që këmë bëhën e këmë po Katarinën. Jo këmë gjujt një asën e këmë rok. Këmë thonë hajt për përvej t'i hi ullt. Ullte i Jinxit në shumë rast të është parashikim. Do të me parapo prafërsisht se ku mundet me ukon. Ka do të mundet me shku kundërshtari edhe mi u gjujt se për ndryshe ki me pas qëtir.
Kështu ka hitë eko, ta shumë e vije baj një kuadra me sa i di. Ose pak ma vën. Me jisë për para qëtu një. Dy sheko. Luxit ka pak. Tri. Kuadra për mas. Kejt me basic attack, s'ku më shfrydzu kur gjatë tjetër. Kjo është fuqia e Jinxit, edhe është fuqia e gjdo ADC-je që luhët. Nëse më në shfrydzu maksimum basic attackin, atër kime shku shumë për para. Këtu më ka lyp Eko, mi a bo një kuadra, edhe pse mendoj se dhe i qëta shka kalu. Këm provu me bo dishka. Edhe qëtu e ka shfrydzu pëqin e tina, on e këm bo flash. Shkojnë me njëherë. Ta shumë një. Nuk ka dalje. Dhe më thonë, ultin. Një basic attack, ta një këm bo flash për para, se jam ka në offer ulti tina. On e këm bo flash, ulti su m'ka bo kërgjo. Për ndryshë jom kish rëdzu shumë për tuke. Unë përsëri basic attack në minion. Kom gabu. S'kom shfrydzu kur para ability në regull. Edhe ja, tash jam unu me X. Ja kom po që këta përbohen vish respawn tash. Eko, slow-i nuk e ka funksionu. Edhe kom ik pak a shumë. A pet pjura, o munu me nëzirë një kill. S'ka mujt me bo kur gjo heq. E ka mytë që eko për gjo kërkujt. Sheko metët. O ne ikje, pëse mi ju këtu? Problemi është që na është dashtë. Na është dorë sa ma shumë me nejt bashk e nuk e kemi nejt se Katarina feed, unë e feed. Këta tjertë gote heq kur gjë heq, po për rrish nga pet vetë sepse Fiora dhe i kemë bo feed edhe kjo, kështë qef, shami bo. Po për nuk e ka shfridzu ekipin edhe me shfridzu ulti në vetë në kip, që gjë që është shumë e fëqishme. Po ka shku vetë. Këtu është tjo në lëshoj raketën. Edhe për pak së në mësë, po e merë Gragasi. I kemi hek dhe për tyne. Plus e kem Baronin, buffin e Baronit. Qa kemi bo tash është vish me bo push. Oshtë mirë me nejtë barkës që është përshirë Fiora. Pa kur par arsuje për ban respawn. Na këto e hekmi dy të rejnë ta, me Katarinën. Edhe mdo këtë erdzojmë qëto. Munona edhe ekot mi bëti shka po. Kur të të zemë qështo, s'ki qa i bërë. Unë e rinjallëna. E mësë njo, të një e këmë të në. Më në thonë krejt me basic attack. Si që thashtë të partët. A pet fjora është kënë vetë. Unë i thëjshë sa e kemë buffin e këti me shfrydzu mirë e baronit. Kja më nëtë me mjë të shekon. Edhe nuk banë kërgjë heqë. Nuk ban damage ball. Që me mujt me bodi shka. Me 3 kila 14 deta. As nitro build gati. Nuk është e matchme. Me bakët sen.
Rogosi nuk ban kur që heq. Ta rrim bak. Blitz e ka lojt mirë, sepse Blitz e ka shfridzu baronin për posh, gjë që është shumë e mirë, edhe pse që ta është dek. Katarina nxehat diçka. Edhe shkën në vetë. Unë jam e shatë që sështë situata kërkon Klejna rrin. Edhe këshyre Dragon, tham hajt përshkaj për marrë Dragon sa janë në këta tunajt. E këta nuk vishin për para, unë e marrë shatë Dragon. Fjora nuk vi keme më një mu, po shkaj keme bo. Me o bo fi, dhe i ke halo. Na i kem 3 Dragons, ata 0. Na kem push midin. E na vyn me bo push botin. Kështu që kemi hec pak për para për me... Për me bo push edhe për me këqyra për mui me bo diçka kunder këtyne. Dhe nuk muj me riziku, se s'kem qa me bo, ajo është hidden. Gabon. Na bojna push. Kjo ka pështu. Leona e di që vetë se t'va kurqo, që dhe mos kundër meje. Se unë momentalisht jam 25-8. Me 22 miliona. Shekë mo, e disha që prej momentit që vjen prej hijes tina, unë me dy hita ka mërzu. Shekë bëhet godlike. Këta kom prish të rentin ma për para, qaja me rëndësi tani eko. Pse se të rentin vën mu damage ma.